Adoleshentët e sotëm, që i përkasin gjeneratës Z, kanë një problematikë, janë shumë të zgjuar. Të besoj që të kenë besim tregtar që dështime dhe zhgënjime me gjuajtje etike për shpinën. Jo domosdoshmërisht, ama një besimtar është person i mirë për të besuar. Cila është frika më e madhe e njerëzve, të cilët e ndjejnë se diçka po ndodh me veten e tyre, por nuk drejtohen tek person kompetent? Po t'ja lënë në dorë profesionistit. Për ne është një procedurë uh, jashtëzakonisht e, e gjatë dhe shumë e rëndësishme në qoftë se ne duam të bëjmë një diagnozë. Është luks merresh me veten. Sepse janë gjithmonë shumë faktorë që ndikojnë kur kur kemi të bëjmë me një problem. Nuk është asnjëherë një problem. A prish egoja marrëdhëniet? Në çift, pa diskutim që egoja.